Në spitalin e Rrethit të Gramshit nga 12 mjek specialist, 7 prej tyre kanë dalë në pension. Sipas ligjit, këta mjek duhet të shkëpusin marrëdhëniet e punës prej shtetit. Për nevoja të ngushtme, drejtoria e spitalit ka menduar t'i mbajë në punë derisa të zëvendësohen me mjek të tjerë specialist. Në spital mungojnë 2 kirurg, 1 kardiolog, 2 pediatër, 1 neonatolog dhe 1 hematolog. Nga ky rreth, vitet e fundit Ministria e Shëndetësisë nuk ka ofruar asnjë mjek të përgjithshëm për të specializuar në Tiranë. Kjo i ka vështirësuar së tepërmi punën e mjekëve në spital. Shpeshherë nga mungesa e këtyre mjekëve profesionistë, qytetarët e Sëmur u janë drejtuar spitaleve fqinj si në qendrën spitalore në Elbasan dhe spitaleve të Beratit, Skraparit, Pogradecit dhe Korçës. Përballë një mungese të tillë të mjekëve profesionistë dhe vetë drejtoria e spitalit nuk ka çfarë informacioni të japë për median. Një mungese të tillë të mjekëve në këtë spital, Ministria e Shëndetësisë e di, por përsëri prej kësaj të fundit nuk po vjen ndonjë prononcim pozitiv për zëvendësimin e tyre me mjek të rinj specialistë.